Përshëndetje të dashur nxënës. Në fizikën e klasës 8 do të njemi me temat ngjyrat dhe përfitimi i tyre, drita e diellit dhe lazeri, përdorimi i tij. Ne e shohim botën me ngjyra. Madje programe televizive dhe kompjuterike ne i shohim me ngjyra. Zbulimi i filmit me ngjyra ka qenë një hap i madh për shkencën. Cilat janë tre ngjyrat bazë të dritës? Tre ngjyrat bazë të dritës janë e kuqe, blu dhe e gjelbër. E përsëritim së bashku. Tre ngjyrat bazë të dritës janë e kuqe, blu dhe e gjelbër. Përzierja e këtyre tre ngjyrave bazë të dritës jep ngjyrën e parë. Pra, nëse përzihen të tre ngjyrat bazë të dritës, pra nëse përzihet ngjyra e kuqe, ngjyra e gjelbër dhe ngjyra blu, japin dritën e bardhë. Po nëse përzihen këto ngjyrat bazë, 2 edhe nga 2, cilat ngjyra përftohen? Nëse përzihet ngjyra e kuqe dhe e gjelbër, përftohet ngjyra e verdhë. Nëse përzihet ngjyra e kuqe dhe blu, përftohet ngjyra vjollcë. Nëse përzihet ngjyra blu dhe e gjelbër, përftohet ngjyra blu e hapur. Këto tre ngjyra që përftohet nga përzierja e tre ngjyrave bazë, pra nga përzierja 2 e nga 2 e këtyre tre ngjyrave bazë, quhen ngjyra dytësore. I përsëritim së bashku me mësuesen. Ngjyrat bazë të dritës janë e kuqja, e gjelbra dhe bluja. Ngjyrat dytësore të dritës janë e verdha, ciani ose magenta. Pra që e thamë ndryshe, të quen e verdha, lila dhe blu e hapur. Kur përzihen të trija ngjyrat bazë, formohet drita e bardhë. Pra kur përzihen të tri ngjyrat bazë të dritës, thamë që formohet drita e bardhë. Të mos ngatërojmë ngjyrat bazë në artë. Ngjyrat bazë në artë janë e kuqe, blu dhe e verdhë. Pra këto janë ngjyrat bazë në artë. Ndërsa në shkencë ngjyrat bazë janë e kuqe, blu dhe e gjelbër. Ndarja e ngjyrave, filtrat. Filtrat e ngjyrave përtithin të gjitha ngjyrat e dritës me përjashtim të ngjyrës që kanë. Në sallët e teatrove ose të koncerteve, përveç dritës së bardhë, përdoren edhe drita me ngjyra. Po si përftohen dritë me ngjyra? Për këtë, na ndihmojnë filtrat me ngjyra. Konkretisht, kemi marrë si shembull një filtr me ngjyrë të kuqe. Nëse dërgohet drita e bardhë në filtr me ngjyrë të kuqe, kur studiuam dritën e bardhë, thanë që ajo përbëhet nga 7 ngjyra. Pra, dërgojnë dritë bardhë në një filtr me ngjyrë të kuqe. Filtri me ngjyrë të kuqe lejon të kaloj vetëm drita me ngjyrë të kuqe. Dhe për te i filtrit, ne do të shohim vetëm dritën me ngjyrë të kuqe. Nëse do të kishim një filtr me ngjyrë të gjelbër, filtri me ngjyrë të gjelbër do të lejonte të kaloj vetëm drita me ngjyrë të gjelbër. Pra, në këtë rast shohim se filtri me ngjyrë të kuqe lejon të kaloj vetëm drita me ngjyrë të kuqe. Të gjitha ngjyrat e tjera filtri me ngjyrë të kuqe i përzis. Por duhet të theksojmë se drita me ngjyrë të kuqe që del nga filtri me ngjyrë të kuqe është pak më e spehtë.
se ngjyra e kuqe e dritës së bardhë. Pse? Për arsye se një pjesë është përthithur nga filtri me ngjyrë të kuqe. Nëse në filtrin me ngjyrë të kuqe do të dërgonim një rrezë drite për shumë me ngjyrë të gjelbër. Pas filtrit nuk do të shihnim dritë. Pse? Sepse filtri me ngjyrë të kuqe i përthith të gjitha ngjyrat, lejon të kalojnë vetëm ngjyrën e kuqe. Pra, filtri me ngjyrë të kuqe do të përthithte dritën me ngjyrë të gjelbër. Dhe syri ynë kur nuk ka dritë, percepton errësirë. Pra ne nuk do të shihnim dritë. Po objektet me ngjyrë. Objektet me ngjyrë përthithin të gjitha ngjyrat e dritës me përjashtim të dritës që ka ngjyrën e tij. Për shembull, pse i shohim objektet me ngjyra ose më saktë si i shohim objektet me ngjyra? Kemi marrë rastin e një molle të kuqe. Pse e shohim me ngjyrë të kuqe? Nëse dërgohet një dritë e bardhë, molla që ka ngjyrën e kuqe, do ti përthithi të gjitha ngjyrat dhe do të pasqyrojë në sytë tanë ngjyrën që ka, pra ngjyrën e kuqe. Pra, molla me ngjyrë të kuqe në këtë rastin to, do t'i përthithi të gjitha ngjyrat dhe do të pasqyrojë vetëm ngjyrën e kuqe. Për shumë një objekt me ngjyrë të verdhë, pse e shohim me ngjyrë të verdhë? Nëse dërgojmë një rrezë drite të bardhë, objekti me ngjyrë të verdhë do të pasqyrojë në syrin tonë vetëm ngjyrën e verdhë dhe të gjitha ngjyrat e tjera i përthith. Pra, ne i shohim objekte sepse ata pasqyrojnë në sytë tanë ngjyrën që kanë dhe ngjyrat e tjera i përthithin. Lazeri. Pajisja e lazerit prodhon vetëm një ngjyrë që quhet ndryshe monokromatike. Pra, themi që kjo dritë është monokromatike. Pse? Se drita e lazerit ka vetëm një ngjyrë. Lazeri ka një përdorim të gjerë në teknikë dhe në mjekësi. Kjo për arsye të fokusimit të energjisë së madhe që zotëron kjo dritë. Pra, lazerat përdoren në industri, në ruajtjen dhe lezimin e të dhënave, si dhe në mjekësi. Shumë faleminderit për vëmendjen të dashur nxënës.